Na ndiqni në kanalin tonë në YouTube duke bërë subscribe. 34 vjeçaria kujdesej për të moshuarit, i vjedh 75.000 paund nga karta e bankës. Një femër e varur nga bigjozi dhe droga ka vjedhur më shumë se 75.000 paund nga një çift të moshuarish ndërsa punonte si kujdestare e tyre. Rebecca Fidler, 34 vjeqe, shkoi për të kujdesur për çiftin 80 dhe 90 vjeçar. Ajo supozoi të përdorte kartën e tyre bankare për të tërhequr pensionin, por në vend të kësaj i merrte kursimet e tyre edhe i prishte duke luajtur bigjoz. 34 vjeçaria pranoi vjedhjen dhe u burgos për 30 muaj. Çifti i pleqjve u shqetësuar shumë nga ngjarja, pasi policia i tha se karta e tyre ishte duke u zbrazur. Edhe në fund doli se karta tyre kishte brenda vetëm 2000 pound. Cili është mendimi juaj? Lini komentin tuaj më poshtë. Për më shumë, klikoni në videot tona të reja.